30 partisë demokratike të Kosovës u bën bashkë në Prishtinë. Këtu do të zgjedhin organet e reja drejtuese për 4 vitet e ardhshme. E hapjen e konventës karta bëj vet lideri subjektit që qeveris me vendin tash 11 vjet. Kadri Veseli tash po vlerëson se vendi po hyn në dekadën e tretë të lirisë, as sa ka edhe PDK nga themelimi i saj. Dekada e reja është potenciali i të rinjve, forcë e transformimit dhe zhvillimit ekonomik dhe integrimit euroatlantik të vendit tonë. Dekada e re është rruga e përparimit të shtetit tonë të pavarur e sovran. E nën kryetari i PDK-s, Hajreddin Kuqi tregoi arsyet se pse rinia duhet i bashkangjitet këtij subjekti. Ne të riu nuk e përdorim vetëm për pllakata ose ndonjë protest, ne e përdorim për mendim politik, për ide politike, për guxim politik dhe për vendimmarrje në Republikën e Kosovës. E për shpresa Ramën, që për 4 vite mbajti mandatin e kryetarës së rinisë, partia është vendi ku ata kanë hapësirën e dur. Nuk kemi qenë thjesht një forum më tepër i partisë, por kemi qenë pjesë e rëndësishme e vendimmarrjes. Pjesë e zhvillimit të Kosovës. Kjo është ajo që e ka dalluar dhe e dallon PDK-n nga të gjitha partitë tjera. Në këtë kovend, detyra kreu të rinisë ju besua do njëtë bislimit.